Një anketim i barometrit të Ballkanit tregon se gjendja e ekonomisë në familjet shqiptare po përkeqësohet nga viti në vit dhe se me qeverinë e Edi Ramës, 1/3 e shqiptarëve nuk mund të mbyllin dot muajin. Pas 6 vjetësh keq qeverisjeje, shqiptarët e kanë tani të qartë se Edi Rama nuk ndjen asnjë detyrim për ta. Pasi pushtetin e ka blerë me krimin dhe paratë e korrupsionit. Sot shqiptarëve u duhet një qeveri e popullit, nga populli dhe për popullin. Këtë e mundson vetëm vota e lirë, por me Edi Ramën nuk ka zgjedhje të lira dhe të ndershme. Siç dëshmoi në farsën ilegjitime dhe antikushtetuese të 30 qershorit, Edi Rama, edhe kur është vet votues, vet numërues, vet certifikues, nuk bën dot zgjedhje të lira pa i vjedhur ato. Është në interesin ton më të mirë të tregojmë se jemi të vendosur të shkojmë deri në fund betejës sonë europiane për zgjedhje të lira e të ndershme, për një qeveri që punon për mirëqenien e shqiptarëve dhe punësimin e tyre. Të jemi të gjithë bashkë në orën 20 në Tiranë, bashkë me familjet tona, në rrugëtimin ton plot shpresë për Shqipërinë e mundësive, për Shqipërinë si Europa. Ju faleminderit.